Ne po ja dalim aty ku pak kush e besonte, siç po thuaj se askush nuk e besonte. Ju kujtohet kur më thoshin ku do i gjesh ti lekët për të bërë atë që duhet që gjithë të familjet rikthehen në shtëpi, dhe unë i thosha dhe i nxjerr nga fundi i dheut. Këtë luftë po e bën dhe këtë luftë po e fiton dhe këtë luftë mund dhe do ta fitoj vetëm kjo shumicë qeverisë. Harroni! Harroni se me ata tjerët do të vazhdojnë gjërat siç po vazhdojnë në dy afrontet. Harroni se me ata tjerët rindërtimi do të kryhet ashtu siç po e kryejmë, do ta kryejmë ne deri në fund. Harroni se me ata tjerët vaksinimi do të kryhet siç po e kryejmë, do ta kryejmë ne deri në fund. Dhe harroni se Shqipëria që ne po ndërtojmë me shumë mund, me shumë punë, jo gjithmonë duke arritur të ngjitemi aq shpejt sa duam, herëherë dhe duke urrëzuar, nganjëherë dhe duke gabuar, mund të ndërtohet nga një tjetër forcë. Nuk ka forca tjera këtu që mund ta bëjnë Shqipërinë të ardhmen tonë përveç se bashkimi i të gjithë shqiptarëve që besojnë tek puna, jo tek llafet.